Mirë, do të shkojmë tani drejt për drejt në punime që janë duke u mbajtur në kuvent për takimin e 16 të stabilizim asociimit, që është duke u mbajtur mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë. E ndjekim. Ku ndër të tjera kishte disa rekomandime të cilat punë po i përmend shkurtimisht, si kurse është ndalimi marjes në punë, pushimi nga puna, lëvizja, transferimi, i burimeve njërzore, gjatë apo përpara procesit zgjedhor deri në betimin qoftë kryetarit bashkisë në rastin e zgjedhjeve lokale apo dekretimin nga anë presidentit të Republikës dhe deri në formimin e qeverisë në rastin e zgjedhjeve të përgjithshme. Hapjen e listave lidhur me zgjedhjet e anëtarëve të Këshillit Bashkiak duke dhënë mundësi kështu qytetarëve që të zgjedhin nëpërmjet votës individin më të parapëlqyer. Financimin e partive politike, vetëm nga fondet e buxhetit shtetit, duke patur mundësi që të kemi një kontrol më efikas dhe më eficient, duke mos lejuar kështu përdorimin e fondeve të palishme, rritjen e rolit aktiv dhe fuqizimi i kasit, dhënia e mundësive të qytetarëve shqiptar të cilët jetojnë jashtë Republikës së Shqipërisë për të votuar, madje sot me zhvillimin e teknologjisë ky votim mund të jetë tërësisht elektronik. Monitorimi i fushatës nga organet kompetente jo vetëm në media, por edhe në platformat e tjera elektronike me qëllim shmangjen e shkeljes së kodit zgjedhor. Po kështu, këto le themi propozime që Partia Demokratike bëri aso kohë, qartësisht krijonin kushte për të patur zgjedhje të lira dhe të ndershme, si dhe minimizonin ndryrjen e pushtetit apo po themi elementet caktuar në procesin zgjedhor. Majoranca, jo vetëm që kundërshtoi këto propozime, por dhe i votoi kundër në Komisionin e Reformës Zgjedhore. Nga ana tjetër, element i rëndësishëm që Partia Demokratike kishte në vëmendje ishin kandidatët me rekorde kriminale. Duhet përmendur fakti nisma e procesit të dekriminalizimit dhe kjo ishte një nismë e Partisë Demokratike dhe efektet e veta, po kështu dhe në këto zgjedhje, Partia Demokratike ka evidentuar raste konkrete. Platforma Aktivisti ishte një platformë e cila shkelte në, si pas, le themi, optikës son, përdorimin të dhënave personale, duke kaluar nga patronazhisë tashmë tek një aplikacion i cili u quajt Aktivisti, gjithë që bënte të mundur orientimin e flukseve të votuze në funksion të partisë në pushtet. Kemi evidentuar dhe kemi përmendur dhe shkeljet e Komisionerit Shtetëror të Zgjedhjeve, po kështu dhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Nga ana tjetër, kemi evidentuar përdorimin e asetëve publike apo mjeteve financiare nga ana e qeverisë, por edhe pushtetit vendor për të influencuar le themi procesin e zgjedhjeve. Këto janë bërë të ditura për para procesit zgjedhor, gjatë procesit zgjedhor dhe në vijim. Kështu që në këtë kontekst mund të përmend edhe rastin e komisionerit i cili jo vetëm që ka shtyrë me 2 muaj pas një shkak ligjor apo real vendimarrjen për vendin në dispozicion të fondeve vjetore në formë mendimës financiare vjetore për partitë politike, por gjithashtu ka zvaritur dhe vendimarrjen për përcaktimin e sasisë së fondit nga buxheti i shtetit që në bazë të kodit zgjedhor duhet të shpërndahet si paradhënie e partive pjesëmarrëse në zgjedhje organit të qeverisjes vendore. Pra Partia Demokratike mund të themi që nuk ka përfituar në kohë asnjë fond nga Ministria e Financave, jo vetëm nga fondet vjetore, por asim fond nga fondet për pjesëmarrje në zgjedhje vendore, duke dëmtuar rënd organizimin e fushatës dhe performancën e kandidatëve të PD-s në zgjedhje vendore. Këto ishin shkurtimisht, po kështu dhe në raportin e OSBE Odirit janë evidentuar dhe Partia Demokratike së bashku me themi gjithë ekipin e saj ka evidentuar në mënyrë të qartë problematikat që ne kemi vrejtur në procesin zgjedhor. Faleminderit. Faleminderit, Zotë Jakalliu. Ka mbi këtë çështje, ka ndonjë koment nga Zoti Pullumi? Po, faleminderit, Zoti Gogu. Në fakt, unë si antar i komisionit ad hoc për reformën zgjedhore, sigurisht që bashkëndaj disa nga kërkesat që janë edhe tonat, por
jo të gjitha prej tyre. Neve jemi duke zhvilluar një punë mbështetur në rekomandimet e OSB Odirit. Procesi ndodhet në fazën që ekspertët tanë të cilët duhet të gjejnë një konsensus midis tyre për të na propozuar një draft final mbi të cilin ne, sa i ligjvënësit, duhet të diskutojmë dhe të votojmë, në fazën që akoma ekspertët nuk po i gjejnë gjuhën me njëri tjetrin, po besoj do ta kalojmë dhe do ta mbrim në një nivel tjetër të punës së komisionit ad hoc. Sikurse Partia Demokratike ka disa çështje të veta që ju qëndron, edhe ne kemi disa çështje tona të cilat ju qëndrojmë, ku në mënyrë të padiskutuar është edhe çështja jona sigurimi i votës së shqiptarëve të cilët banojnë jashtë kufive të vendit. Zoti Majko ka bërë një betejë të fortë për këtë çështje. Dhe nga krau tjetër, neve kemi edhe kërkesën për depolitizimin e strukturave zgjedhore që partitë politike të qëndrojnë larg këtij procesi. Sigurisht besoj që në fund të punës së këtij komisioni ad hoc, specialistët do mbrinë në konkluzione dhe ne do të besoj do të gjejmë një konsensus për mbritjen në zgjedhjet e ardhshme me një kohë të ri që të paktën të mund të adresoj si rekomandimet ose Beodirit, pashu edhe një dakordësi me disa opinioneve që neve kemi për këtë proces. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bullumbi. Ajo çfarë doja të thoshja në përfundim është edhe që duhet të, për arsye të proces verbalit, duhet gjithashtu të mbajmë shënim ose të mbajmë në vëmendje që njësër që është të kontestuar nga, që zoti Agalliu i përmendi, ja kontestuar nga subjektet elektorale, në rastin konkret Partia Demokratike, qoftë në Komisionin e Trajtimit të Ankesave, në pranë Komisionin Qendror Zgjedhje dhe në Gjykatë, kështu që kanë parë dhe kanë marrë edhe vendimet e caktuara kuazi apo gjyqësore të plota. Kështu që kalojmë te pika tjetër, sepse duket e ezauruar kjo pikë, kështu që vazhdojmë me pikën me s'ka të shënuar. Mundet, një nga kolegët do të ka dëshirë, sepse nuk kam të shënuar në list nga europarlamentarët. Ka dëshirë ndo njëri nga ju në këtë çështje, apo të vazhdojmë me rendin e ditës? Ok, vazhdojmë me rendin e ditës, atëherë kalojmë te pika 2 që është Media Freedoms dhe është i regjistruar zoti Whites. Thank you chair. Faleminderit kryetar, faleminderit koleg për diskutimin e kësaj çështje emene. Aktualisht kemi një situatë edhe në Bashkimin Evropian ku kemi influenca të mëdha të huaja edhe në përmjet disa organeve të medjes, media sociale, dhe ka shumë pyetje që duhet të përgjigjemi se si të veprojmë rastin e lajmeve të rëma dhe nga ana tjetër të ofrojmë lirinë maksimale të medjes. Dhe duke parë situatën në vendin tuaj, ju keni një numër shumë të madh organesh të medjes, por një numër të themi relativisht kufizuar shikuesh dhe dëgjuesish. Asnjë nga stacionet televizive nuk mund të mbahet me të ardhurat që marrin nga reklamat apo nga burimet të tjera. Pra, keni një situatë ku keni shumë, pra, si shtash, organet të medje që kryojnë deficite. Shto vit. Dhe përse vazhdojnë të funksionojnë? Duhet të kemë të një të ardhur ekonomike. Ne në Bashkimin Evropian ne shohim gjithashtu se disa organet e medjes përpiqen të jenë fitimprurse, por nuk njoh asnjë të vetme që të ketë çdo vit deficit siç dhe prapë të vazhdojë të mbaj hapur kanali. Duhet të ketë një farë mënyre se si ata nxjerrin fitime në mënyra të tjera se sa të ardhur të drejtë për drejta. Dhe nuk dua të vëgishtin të kaskujt, të kas një anë dhe të kas një kanal konkret. Nuk është ky roli im të gjykoj apo të citoj, por dua t'ju pyes të fakt që të shikoni, të hetoni, nëse shikoni ndonjë mundësi për të forcuar transmituesin publik. Problemi është gjithmonë të raportimi i medjes që
për qytetarët nuk është më e qartë se çfarë do të thotë të kesh një media cilësore që boton të dhëna të studiuara mirë, realitete të hetuara, të studiuara, çfarë është lajm, çfarë nuk reflekton, nuk pasqyron realitetin apo numra të bazuara në shkencë, por thjesht opinione apo ndonjëherë edhe thjesht lajme të rreme. Për të krijuar një caktuar tek popullsia dhe për të përhapur një lloj propagande që në fakt i keq orienton dëgjuesit. Këtë ne shohim në vende ku kanë shërbime të forta televizive apo radio të radios që është i mbështetur në gazetarin cilësore që i kontrollon faktet, që futet në hollësi për të kur financon lajmet e emisionet, por dhe që ofron qasje të barabart partive të ndryshme politike të lidhura me përfaqësimin e tyre në parlament, që lejon qasje të drejt të gjithë aktorve politik, madje qasje edhe në formacionet e reja politike, që nuk kanë ndoshta mjetet, kapitalet për të blerë hapësirë transmetimi. Në qoftë se shikoni pra ndonjë mundësi për të angazhuar, për të forcuar në shërbimin e transmetimeve publike si një media cilësore, si një burim lajmesh, faktesh që qytetarët mund t'i besojnë, por dhe si një hapësirë ku debatet politike mund të ndodhin, por në mënyrë të drejtë, të balancuar demokratikisht. Sepse liria e medias dhe media, do të thoja, është një nga shtyllat kyçe të demokracisë. Ne kemi kontrollet, ekuilibret, balancë, po kemi ekzekutivin, ligjvëndësit, sistemin e drejtësisë, po ne i quajmë shtyllën e katërt të demokracisë. Dhe di që për ne, politikanët, kjo është diçka ndonjëherë është e parehatshme, kur na vën, na kundërshtojnë gazetarët, kur vendimet tona të vijnë në pyetje prej tyre. Por ndonjëherë gazetarët e vënë gishtin aty ku do dhëmb. Po kjo është pjesë e diskursit demokratik, është diçka që na mban ne politikanët të na bën ne të mendojmë për propozimet tona politike dhe për punën tonë, dhe që në fund të ditës na ndihmon që të sigurojmë një cilësi më të madhe, më të lartë të punës politike, propozimeve ligjvënëse, dhe që na ndihmon për të siguruar një transparencë më të madhe, llogaridhoni më të madhe, më cilësore. Nuk është gjithmonë e palishme ajo që bëhet, edhe pse ndonjëherë është e diskutueshme, se përse disa propozime politike arrin të futen në tryezën e diskutimeve. Dhe këtu futet edhe roli i medias me pyetjet e veta, me pikpyetjet e veta, duke bërë pyetje kritike dhe duke na kundërshtuar apo sfiduar ne politikanëve. Pra, lutja ime është, nëse mund ta quaj kështu, shikoni mundësinë e forcimit të shërbimit publik. Jepini atyre institucione udhëheqëse që të sigurojnë që të ketë një ndarje të drejtë të kohës transmetimit për të gjithë aktorët dhe që të kontrollojnë faktet që qytetarët mund të mbështeten, tek të cilët qytetarët mund të mbështeten. Kjo ishte pyetja ime që kam për lirinë e medias. Faleminderit Thomas. Sonja Glova, kolegja Sunça Kolak, edhe është regjistruar se do të flasë. Pastaj Sonjës Glava. Dhe kemi dhe kolegë të tjerë. Yes, thank you very much. Faleminderit shumë të dashur kolegë, zonjë zotërinj. Unë vi nga Kroacia, që ka kaluar një proces të gjatë antarësimi në BE.